Të gjithë ju që dëshironi një mendje të qetë, ju, pronarët e Toyota, dhe të gjithë ju që do të bëni pronar në të ardhmen, për ju, kemi pregatitur garancionin Toyota Relax. Garancioni përfshin të gjitha veturat që nuk janë më të vjetra se 10 vite dhe që nuk kanë më shumë se 160.000 km të kaluara. Në garancionin Relax, mund të përfshini edhe veturën e vjetër dhe të rrisni vlerën e saj në treg. Aplikimi është gratis. Për aktivizim të garancionit, vetëm duhet ta mirëmbani veturën tuaj në një përfaqësi zyrtare të Toyota. Një garancion që vetëm Toyota mund t'a japë.